Ka qenë vazhdimisht një këmgullje jotja që flasim për mesjerën, por duhet të flasim edhe për konferencën e Bujanit, sepse, si që dhe folim para emisionit, dhe si që është edhe në ato diskutimin e tua, këtu fillon pambarësia e Kosovës, pambarësia reale e Kosovës. Këtu është kula e Salimanit. Bujanit, është kula e Salimanit. Salimanit. Salimani ishte bajraktari i Krasniqës. I Krasniqës. Salimani Mulosmani, bajraktari i Krasniqës. Është e familjes Mulosmanajve, një familje dëgjuar në Mosgaboj, kanë dy herojnë populli këta. Kanë familje historike, ka bo historik, në është konë për gjashtë breza, janë familje me kontributet mëdhaja kontare. E qa, prandaj edhe u zgjodh që të bëhej aty. Ky ka qenë me Baramsurin ditë një vrasjes, ka vra plagos 8 gjanar, e di që është vra Baramsurin. Vetë ky, Salimani. Juve më thatë që 20 ditë mbrapa i kanë vrarë edhe djalin si reprezalje për konferencën e Bujanit. Që u mbajt në konferenca e Bujanit aty. Dhe është vrarë nga kushlingu në bashkëpunim me gjermanët, të mos do ta kalosh. Por kam dëgjuar që komandanti ishte gjerman, të tjerët ishin shqiptar. Nëse. Jo, nga një herë është e mirë ti themi këto se ti s'ke qefti them, po i them unë. Nuk është mirë me thonë tërë atë që di më drejtarë. Okej, okay. Di që trupat ishin shqiptare, vedhëm komandanti ishte gjerman, por kam parë portretin e djalit të tia, një portret shumë simpatik, një bur. Atëhere u zgjodh për të bërë konferenca e Bujanit në çfarë datash dhe çfarë kushtash u bë kjo? Tani, për konferenca e Bujanit janë muajt 8 simpoziume, nga data 7 janor 1994 deri sot. Ndërsa para kësaj date nuk e ka marrë kush në analizë as në Shqipëri as në Kosovë, por e kanë marrë në Beograd. Mas 94-shit e kanë marrë studiuës akademik kryesisht nga Kosova, Sarmir Pishti, Ali Hadri, studiuësit e mëdhaj të Kosovës, dhe nuk e ka marrë shteti as në Kosovë, asë në Shqipëri. Shteti, dhe më thonë, Akademia Shkencave, nuk është shprehur për këtë konferencë. Qeveria, asë në Shqipëris, asë në Kosovës, nuk janë shprehur. Nërso, nërko, si mas studiuzve të vëmendshim, të depolitizuar, që nuk flasin politikisht, po flasin historikisht, kjo mas lidhës shqiptarit për zrenit, për historinë e Kosovës, është ngjarja më e rëndësishme. Sepse, që e lidhte me Shqiprin. Sepse, kjo konferencë është bajt në përputhje me regulat e asaj kohë, nërkomtare, dhe i ka qëndrua kohës deri sot, edhe sot, me ose bëhen, me dirën e me Amerikant, i qëndrojnë vendimet e saj, i qëndrojnë kohës si të regulatave jo kompromituara. Prandaj, kjo konferencë ka një rëndësi shumë të madhe, dhe unë jem shprehur bashkë me një tërpojën tjetër, me Skëndër Lemalin, ne e kena studiuar me raje me themelat punë, nërsa të tjertë flasën dhe i fjallë kër i thrasin në konferencë dhe bajnë si kur dinë ata, po kopjojnë dishtë. Okay. Pa i hyrë këtyre, në kontekstin historik, kjo konferencë mbahe mbas Avnojt, që ishte, le themi, konferenca e popujve, fronti demokratik i Jugoslavisë, e cili nuk e kishë njohur Kosovën, apo jo? Do të sqarojmë një gjë herë. Kjo konferencë nga turmat, nga njerëzit pa intelekt, po nga ta që s'kanë bën shkolla, s'kanë grada shkencora, s'kanë lexuar dy libra kur, thonë është e kanë bën komunistat, dhe është e keqë dhe e kanë shkrua dhe keqë, kanë shkrua dhe gazeta Liria në Amerikë, kanë shkrua dhe libra, kanë shkrua dhe e hedhin poshtë e Kosovarë. A kuptojnë, pa ditë se çka ka bën për këtë konferencë. Nërkohë që kjo konferencë, në pjesëmarrësit në 49 vit nuk kanë qenë as 5 komunista, antar partisë komuniste nuk kanë qenë as 5 vit nga 49, po është bën nga nacionalista e para dhe e dyta, kjo konferencë, për këtë konferencë, edhe nuk e thonë këta turmat edhe këta që e kundërshtojnë, që kjo konferencë është bërë pa pyet shtabin e partisë komuniste që ishte në Labinot Elbasan të në Verhoxhën, dhe pa pyet titën, sepse mbasi e bon, e shtypën rezolucionin, 5 kopje, dhe ja u quen kopjen edhe shtabit partisë komuniste shqiptare në Elbasan, edhe partisë komuniste Jugoslave, dhe të dyja shtabet e kanë hedhë poshtë.
Pra, nëse do ishte produkt i komunizmit jugoslav dhe i komunizmit shqiptar, kjo nuk do të ishte majt. Me gjitha dhe komunist shqiptar kishtë aty, në 29 pjesëmarrës. Në 29 pjesëmarrës me nga tropoja kanë qenë 8 vetë, vetëm një, Beqiri ka qenë nëntori partijës. 7 tjerës kanë qenë, në bëhë mas vitit 1924. Po pra, nga 29, pasaj të gjithë që ishin nacionalista mërë. Pasaj, aty kanë qenë 8 persona të nacionalitetit serbe malazez nga popullësia serbe e Kosovës dhe Malizi. Që e kanë firmuar po asnjë vretje, siç është bon rezoluta e kanë firmuar. Kan unë shikoj te kryesia një Pavel Jovičević, i cili ishte në ngretar. Pavla, po. Pavla ishte komunist, ata kishin nga Kominterni dhe nga Rusia, mernin edhe ata ishin, do me thonë, zyrtarisht, ishin për lirin e kombeve të nacione, për krimin e shteteve kombëtare, për vetëvendosjen, pra teorikisht ishin, po praktikisht, mas lufte, pasaj u këtuje nacionalizmi serb, që gjitha të gjithan aty, vetëm një vit më vonë, në prizën, i hodhën poshtë dhe bon autokritik, të gjithë Pavla edhe tjertë bon autokritik pra që firma që i këshin hedhë. Dhe kjo konferencë u hodhë poshtë me... Okej, po si dokument mbeti vësa? Po mbeti dhe është edhe sot, po mas 44 vjeqë, në vitin 1988, Dhoma Federative Jugoslavis, ka votu dhe ka hedhë poshtë, një gjatë që kishë ndodhë 24 vjetë më parë, nuk mund të votohet asë nuk mund të hidhët poshtë një gjatë që ka ndodhë para 44 vjeqë. Dhe kjo të regonë, se kjo konferencë nuk ishte një konferencë slavo-komunistësh, po ishte një konferencë nacionalistësh që u prishte punë edhe mas 24 vjeqë sërbe. Ishte plotësisht 100% në favor shqiptarve dhe jetë sërbe. Pra ndaj nuk duhet të jetër poshtë e nuk duhet sharë. Pra ndaj ishte, letë themi, një atu juridike që i kryon të mundësi shqiptarve pasaj që të promovonin agendën e vetë, letë themi. Dhe mbi gjitha, aty ka qenë Henzi, ka qenë edhe përfaqësuesi anglezë, për 3 ditë ka qenë... është mbajtur 31 vjetor 23 dhe përfundoj në 2 anar 24. Aty ka qenë edhe Henzi, përfaqësuesi anglezë. Dhe kjo është marrë në përputhje me gjitha konferencat e jalë, se gjitha konferencat që ishin mbajtur para kësaj konference nga nërkomtartë në Teheron, dhe ku do që në mbajtë ato konferenca, dhe me avnoj një cilin teorikisht Partia Komuniste Jugoslave qikur është kryu në vitin 1923 kanë thonë që duhet mos me qenë burg popujsh, po duhet me ilan popujt lirë që me votua. Pra, në teorikisht e këshin thonë, mas shumë vite është erdhën pushtet në 25 dhe kur në pushtet e hodhën poshtat parim që e këshin trubetua dhe i këshin gënyë popujt e tjerë dhe e hodhën poshtat dhe pasaj. Edhe nuk e zbatuan, nuk e thanë këtë deklarat që e këshin bon, nuk e majtën këtë premtim.